ajo është smoj me po atë punë, se unë e ty dushem. Ma shumë se që e dëndi vjetën, edhe po du me të rujt edhe ty, po po du me rujt edhe këtë venë. Që e hongër pusi, që s'pë di me që farë fjallori më thonë, me mujtë më marë vesh. A i di në mërë që e kam dëmë të nëmue. A i di që 4 fakultete i kam, krej kushtet i përcej, i vishtjes me aptemen e diplomas. Qëre, që që po të thëmë mirë, ti këtë sen dëshme në shkruaj. Se për ndryshe vesh bira e minit jetë që. Unë për të ka dhe që dëshme në shru, ti e ronë, ti e buri mirë, po ti e ronë dikim që është një civil dhe gazetave. Unë e di që e ronë dikim gazetarve.